Mirë mëngjesi klubëtar. Uroj të keni një ditë të mbar. Muhabet, muzik e zemër, pa përmendur as një emër. Qa ka e qa s'ka, s'na intereson. Kush punon edhe gabon. Katundi që shihet, nuk do kalaoz. Veç mos të bëhet, krejt haoz. Si ata, si këta krejt njësaj. Krejt janë rrit me langer asaj. Kan hje keq, e si janë kon kërkushi. Tash blen gjipa e han sushi. Vjet kungull si vjet pocerk. Nuk përtojnë me qunaj fërk. Para popullit gjithë përljohen. Bashk biznesit kur si dohen. Ndjes që pak ko ju mora, që kanë djen zemra e shkruen dora. E këti që e ledzon ju rrit nera, s'ka me upsa si ka hera. Një super poezi nga i gjeri në klubin e mëngjesit në Radio Club FM. Nuk e patëm qare, bërë e zhurë njerë.